Lajmi hidhur nuk e mundi dot sëmundjen vdes këngëtari njohur legjendar italian. Familjarët ndajnë lajmin e hidhur. Ka ndruar jetë nga një sëmundje rënë këngëtari njohur italian Franco Battiato. Lajmi u bë me dije nga familja e tij. Legjendari muzikës italiane ka ndruar jetë në moshën 76 vjeç. Ai prej kohësh ishte i sëmurë me Alzheimer, edhe pse sëmundja e tij nuk u bë kur publike. Battiato mungonte në skenat muzikore dhe artistike prej vitit 2017, kur gjatë një incidenti u detyrua të ndërpres një turne e koncertesh. Ai qëndronte prej kohësh i mbyllur në vilën e tij, në shpatet e etnës nën kujdesin e familjarëve të tij. Në vitin 2015, ai u rrëzua nga skena dhe pas dëmtimeve të shkaktuara nga aksidenti, bëri ndërhyrjen e parë e cila përkeqësoi së tepërmi shëndetin e tij.